Oh,
Shoqëria Kufërore Jona Shqiptare që tashmë me gjithmeni ka mëruar Jona Shqiptare si gjithmonë ka vërsuar dhe vazhdojnë të vërsoj figura të kulturës të artit të skenës, valës në gjitha projekt Shqiptare në mes tyre në këtë rad ka vendosur të falenderoj me diplomë e trofej artistik zotin Gentian Shero si presidentin dhe si vaj kryetari Lorisë Neri Komit Margarita Gjepa dhe me respekt shoqata kulturore Jona Shqiptare zonja Zamira Koranqe. Urdhroni të ruar, gjatë një foto. Dhe pas kësa, shoqëria kulturore nderon zonjën Feride Duche, përfaqësuese e Orbreskët të Italisë. Kryetarja Margarita Gjepa dhe presidente Zamira Koranqe. Dhe zonjën Albina Ceka, koordinatore e grupeve të Italisë. Kryetarja Eurisë Telekomit Margarita Gjepa dhe shoqëria kulturore Jona Shqiptare Zamira Koranqe. E kemi zonjën Albina Po. Atëherë, ju jeni. Ja urime, ja di të do prame. Urime, zonjë. Falënderime dhe urime. Thank you.
shumni. E mjera shumni. Kusht ka qit me krye ti? Ti ke pas ken një zonjë rand, burat të dheut, tar pasir, na. Po sot shumni, sot pan fuj, si e? Po si nja i lizi e dhumë për dhe, shkon bota si pre me kam të shlet, e një fja damën, kërku shumë të fletë. Mal me bojë, si bush me lune për pas ke në veshën, sot jenë në cëvune, e nuk kam betë në asemën, asë besë, veti ke prishë për fatë që të zesë. Shqiptarë, qonë një pejqunë, po e me vlasën e një ty vra, në një që të gjeta e një shpërnda, do thonë kam fejë, do thonë kam ditë, njënë janë turë tjetër nga ti, do thonë se mërzën droga në rrundën e shtetit, pse shkullon jashtë të mitë
came here, but not my fun. Tu krijoj fëmijëve një shtet me liri, që breza të thonë, të pakën u përpoqën, e ju që vendin, e dhodhen, e shatruan, e dërgjën. Në një e dashër.
Yeah.